Unë në karrierën time jam mankuar dhe kam fituar. Dhe prandaj dhe them që inshallah do të zgjidhet njëri që të paktën të filloj të dalë nga rreshti, sepse Shqipëria është shumë e inkriminuar. Dhe me këto metoda të policimit dhe drejtimit policisë, duke i hapë rrugë politikës dhe duke diktuar politika nga depotet me akses dhe kryetar bashkish për emrimet e drejtorve, Shqipëria do të përfundojë shumë shpejt si Palermo në vitet 60-70. Dhe kjo do jetë shumë e rrezikshme për shqiptarët, jo për politikanët. Politikanët i kanë zgjidhur problemet e tyre. Dhe unë uroj dhe do ta inkurajoja çdo koleg timin që do zgjidhej bazuar në kritere ligjore. Më lejoni zoti Prenci, të veçoj unë tre emrat paktën sipas burimeve edhe të gazetarëve tanë, si ata që përfliten për të pasuar zonin Rrëmbullakun në këtë detyrë, pjesë e garës. Altin Mena, zëvendës drejtor policie në Lezhë, Ilir Proda, drejtor policie në Elbasan, dhe Skënder Hitaj, drejtor i policisë në Durrës aktualisht. Të tre në detyrë drejtojnë drejtori policie jo pak të rëndësishme Elbasani, Durrësi, por edhe Lezhë. E ka gati mendoni ju pra para prakisht ministri i brendshëm emrin që do t'i dërgoj Edi Ramës deri të premten? Kjo është pyetja juaj adresuar mua. Po, për ju. Atëherë mund... mes këtyre të treve. Atëherë mund t'ju bëj edhe unë një pyetje? Po. Intervista sapo ka filluar. Nga i nxorët të tre emra ju? Jo, me burimet tona. Po s'ka filluar pikëzimi. E kuptoni? Kjo është shkelja e ligjit. Ministria e Brendshme... Mund edhe të gaboj unë, a? Të lutëm, po të lutëm. Unë jam i bindur që drejtori do të dalë ndoshta nga ato tre emra. Por Ministria e Brendshme është Ministria e Brendshme. Kur Ministria e Brendshme nuk mundet të mbaj një sekret dhe të mos përflitet asnjë emër në një proces që konsiderohet serioz dhe ligjor. Dhe ku të gjithë të 11 do duhet ishin të barabartë. Dhe do të ishin të barabartë. Përfshi dhe net përjashturit, le të përjashtojmë mbrapa. Shiko, do ishte më e thjeshtë që Shemsi Prenqi dhe tre të tjerët të kualifikoheshin sepse i plotësojnë kriteret që parashikon ligji. Të garantoj. Pastaj t'i lejnë dorë ministrit, të bëjë top lista dhe ministri, edhe në udhëzim ministri nuk thotë që atë që zënë vendin e parë. Njërin nga të pikëzuarit maksimal, thot ministri. Pra nuk thot që nëse do dalin dy persona me pikë të barabarta, do hidhet short. Pra i lihet përsëri ministrit, pra përzgjedhje politike. Por, pak rëndësi ka, dalim të emrat. Ju kërkuat tre emra, si evidentuat ju këto tre emra? Kur nuk ka filluar intervista?